certifikimet në këtë fushë, Edvin, çfarë duhet bëjë qeveria? Qeveria, ajo çfarë duhet bëjë është në një farë mënyrë certifikimet të paktën të ketë një mbështetje nga ana e qeverisë ose të themi një kompensim në një farë mënyrë të këtyre certifikimeve që biznesi do të bëjnë. Deri tani manufaktura, supermarketet manufakturi bëjnë vetë certifikimet apo jo? Atëherë ka pasur një mbështetje sporadike nga ana e IDES, por që ka qenë të themi e pa dukshme për sa i takon bizneset, sepse ka qenë një mbështetje sporadike përsëris. Dhe duhet një mbështetje globale, sepse po flasim për mbi 760 biznese aktive në këtë sektor. Dhe që duhet, por për te certifikimeve, ekzistojnë edhe certifikata që janë për sa i takon ambienteve të punës. Pra është një benefit në fund të ditës dhe për të themi raportin midis punëmarrësit, punëdhënësit dhe atë që në shumë salla dëgjojmë që është një sektor që ka një keq trajtim të punonjësve, dhe pikërisht që këto certifikime sjellin edhe këtë benefit, sepse në një farë mënyrë orienton dhe detyron në thojse edhe punëmarrësin dhe punëdhënësin të respektojnë disa rregulla, një lloj kontrolli.